Ka qenë qeveria atëre e Majtë Dalemës, e cila ka bërë heroizëm, të themi, duke pas parasysh që rrugët sheshet e Italisë mblidheshin nga të Majtët, Partisë Komuniste, ishte akoma Partia Komuniste atëre, të cilët protestonin kundër ndërhyrjes. Që në fakt një kthesë e madhe, sepse gjithë e Majta ka qenë filo jugoslave dhe filo serbe. Po, dyshim, në dhe çudi e madhe që gjithë e Majta në atë kohë, Majta gjermane, Majta angleze, Majta italiane, e Majta spanjolle. Ishte e Majtë vërtet kjo. E Majtë amerikane tani e ka qenë një fat i madh që u poqën si në Shtetet e Bashkuara, si në Kanada, si në Britaninë e Madhe, si në Spanjë, si në Francë, si në Itali, ishin Gjermani natyrisht, ishin socialdemokratët, që kishin edhe një feeling midis tyre, se ishin personalitetet të mëdha, Tony Blair. Tony Blair ishte, dhe për para Amerikanëve, themi, ishte përndërhyrje me trupa, jo thjesht me bombardim, me trupa, përndërhyrje me trupa. Do më thënë, ishte një fat i madh, do më thënë, që u puqen. Madje filloj, mbaj më në ato kohë edhe afrimi i tankeve dhe i mjetëve të bilduara në Maqedoni. Filluan stërvitjen për të hyrë. Për të. Me gjitha të në fundu u zgjodh kjo rrugë, duke menduar që shumë shpejt do dorëzoj, në realisht zgjati, nuk përfundoj aqë, dhe në këto kushte ishte vendimtare prania UÇK-s, e cila me terrori të jashtëzakonshme, u vran djem e vajza, i kemi parë dhe live, apo jo, kur kalonin kufirin, shkonin, i prisnin se dikush ndoshta i spiunonte, ose shërbimi Jugoslavi i priste në kufi dhe jam rarë me dhjetra në sytë e publikut. Mirë, po kjo pati rolin që ngriti popullin në këmë, mobilizimi i arzakonshëm, dhe liria erdhi i kështu. Profesor, sot kemi që komandantët e UÇK-s, katër figura, le të themi që nuk kanë qenë figurat e terenit, po ishin komandantët sipror, Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Recep Selimi, Kadri Veseli, akuzohen për krime lufta. Nuk akuzohen konkretisht, dhe kjo është e çuditshme, për shembull që të kenë vrarë X-in, Y-in, Z-in, që të kenë nënshkruar, por pse nuk ndaluan që të vriteshin këta njerëz? Unë nuk e di se për kë i akuzojnë, po edhe mund të akuzohesh se vret shqiptar, kur shqiptari bashkëpunon me pushtusin e huaj. Unë nuk e di se i kanë futur edhe këta shqiptar në viktimat e UÇK-s. Por akuza është e çuditshme. Do me thënë, pse nuk keni ndaluar vrasjen e shqiptarve të tjerë? Pse e keni lejuar këtë lloj terrorizmi? Ndërkohë që njëri prej tyre, për shembull, Jakup Krasniqi, s'ka qenë fare komandant operativ, ka qenë thjesht një zëdhënës i UÇK-s. Ndërkohë, prokurori e cilëson krijimin e një organizate të strukturuar terroriste dhe kriminale. Ka një, do më thënë, vullnet të komunitetin ndërkombëtar për t'i dhënë një premium serbis që na fani që u bombarduam, se fundi këta qymërgjit e Beogradit janë, po ju dënojmë edhe komandantët e tyre. Kjo është evidente, kjo qëndrim me dorashka, po themi, kadife ndaj Beogradit, në që bëjnë si kur i bijen me shkull, po me dorashka kadifeje. Kjo është prekosh, është konstatuar nga publiku, nga politika gjithashtu, dhe në kanë një thyërje në këtë qëndrim të butë ndaj, se emi në Europë, Shtetet e Bashkuara ja lanë shprehimisht Europës, ne e fituam luftën tani, është çështje e Bashkimit Evropian, në mënyrë shumë lojale, çështje e menaxhimit pas luftës së Kosovës, si thuash, Europa kishte hyrë me një rol të shumë fishuar.